Union flamur shalën nga firma Fokus Strategike GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern dhe japim mësim online në matematik. Ne kemi ditën e premte të 6 mërkurë 2021 dhe jemi te detyra numër 3A. Ne kemi një grup për 7 persona. 7 persona dhe këta 7 persona punojnë bashkë. Ta 7 persona punojnë bashkë dhe tani kanë arrit një bonus prej 400. Do të thotë kemi këtu bonusi është 400. Dhe përdojmë me shpërnda bonusin në mënyrë të barabartë për të gjithë 7 persona dhe të pritësin e majmë për veti. Si kalkulohet kjo? Në fakt është ekziston fakt ekziston përket dhe a thirret modulo, ha? Na do të kjo është do publikoj dhe poshtë në përshkrim a thirret modulo. Ha, pasi jam këtu në lidhje me IT-n. Dhe dhe thët ha dhe thët 7, si shambull, nëse kemë këtu që avri dhëmë këtu 17 modulo 3 kjo dhe thët përso ndohet 17 që mund të ndohem për na maksimum për vlerën 5 dhe thët 3 e 5 janë 15 dhe pastaj marrim 17 minus 15 dhe kjo rezulton 2 dhe këtu rezultati është 2. Do thotë sa po mesin, sa është rest të prica, është 2, ha. Do thotë këtu shkruajmë modulo është 17 mod 3 është barazë 2 si shembull. Apo nëse marrim 24 pjesë 2 për 3 është marrim si shembull 23 mod 3 është 2 sepse 23-shin mund të ndajmë ja do të thotë pjesë 2 për 3 23 pjesë 2 për 3 e shumë kështu 21 plus 2 pjesë 2 për 3 e ndajmë pastaj në 21 pjesë 2 për 3 plus 2 pjesë 2 për 3 dhe kjo përpara këto 7 dhe këtu i kem plus 2 pjesë 2 për 3 dhe modulo është kjo termi këtu. Termi do thotë i cili nuk e plotson. Pastaj kjo është mod, kështu definohet modulo. Apo nëse marrim pjesëtimin me 5, e marrim si shembull një vlerë 34. 34 modulo 5. 34 pjesë 2 për 5 është 34 pjesë 2 për 5 është 30 plus 4 pjesë 2 për 5 e ndajmë detyrën e 30 pjesë 2 për 5 plus 4 pjesë 2 për 5 dhe kjo është pastaj 6 plus 4 pjesë 2 për 5 dhe modulo mod është 4 me kjo të prica dhe thëtë mund të ndajmë për 6 për 6 personave mund t'ja ndojmë 5 copa nga 34 dhe shësa met dhe një 4 shë dhe të të anezve kemë si qembul
34 molla dhe duhem këtu me i shpërndo për 5 persona në mënyrë të barabartë. Do thotë çdo person i merr 6 molla dhe 4 molla mesin nasi të pric. Ne mund të shpërndojmë dhe ato, po një person me të mangi këtë rast, ha. Nëse janë 33, me të 2 persona mangi për një moll, do thotë. Ai morën atë, sa thënë, ha. Thotë 6 do thotë atë morën 7 molla i morën pastaj 3 persona dhe 2 metin me 6. Po mirë. E tani këtu, ha. 7 dhe 400, ha, si kalkulohet kjo, e kemi këtu. 400 Në shkrim këtu, 400 mod 7 400 mod 7 është barazime, e marrëm të 400 pjesëtuar për 7 pastaj ndojmë 400 në si shambë dhe shumë direkt është 350 plus 50 pjesëtu për 7 nga 350 që është nish, është 7 që, pse se 70 pjesëtu për 2 është 35, dhe thët këtë termin e parë mund të largojmë dhe vazhdojmë vetëm, këtu japë një shansë, nuk është barazi, por po vazhdojmë vetëm e 50 pjesëtu për 7. Sa është 50 pjesëtu për modulo 50 pjesëtu, dhe thët kjo është barazi me, ha? Kështu është kërë? Të japim kësaj një formë. 400 modulo 7 është barazi 50 modulo 7. Pastaj 50 pjesëtu për 7 mund të ndojmë në 49 plus 1 pjesëtu për 7. 49 plus 1 pjesëtu për 7. Edhe këtu shumë 49 që është një vlerë dhe të të 7 që të 7 e 7. Edhe këtu mund të shkrujmë pastaj 1 modulo 7 barazi 1. Kjo është përgjigja, përgjigja në pyetjen, do thotë sa. Ne do thotë ne i marrim në fund një copë, një, ha, se është një tepric, por mund të ndajmë sa, ha, 400 minus 400 minus 400 modulo 7 do thotë 400 minus 1 do thotë i ndajmë në fund 399 për 7 persona. Sa janë 399 pjesëtuar për 7? Është barazi me 399 pjesëtuar për 7 persona, me bonusin që po ndajmë është pra 350 plus 499 pjesëtuar për 7. 350 pjesëtuar për 7. Mendojmë këtu ne. 350 pjesëtuar për 7 plus 49 pjesëtuar për 7. Dhe kjo është barazi me, a mund të shkruajmë kështu? 700 pjesëtuar për 2 herë 7, a sepse 700 pjesëtuar për 2 është 350, a. Plus 49 pjesëtuar për 7, kjo është thjesht 7. 700 pjesëtuar për 7 është 100 pjesëtuar për 2 plus 7 dhe kjo është 50 plus 7. Në kjo është dhe të thotë modulo. A nëse kalkulojmë me tepric, me rest. Në kjo është metoda. A është mirë me mësu këtë pjesë nëse në të ardhme dhe të thotë mirë është me... A në programim duhet kjo. A në duhet kjo. Nuk e di për cilën pjesë të programimit apo të shkencave kompjuterike duhet. Por duhet aty kërkohet ajo. Jo për tjetër çysh mund të kalkuloni këtë edhe. Thjeshta do të merr 400 pjesëtu për 7. Kjo është barazi e shektu 350 plus 50 pjesëtu për 7. Dhe kjo është pasaj 350 plus 49 plus 1 pjesëtu për 7. Dhe ndojmë këtu detyrën e 350 pjesëtu për 7 plus 49 pjesëtu për 7 plus 1 pjesëtu për 7. Dhe kjo e poma, dhe thot kjo rezulton këtu në 50 plus 7 plus 1 pjesëtu për 7. Dhe kjo është 57
dhe plus 1 pjesë 2 për 7 dhe do thot 1 do thot këto 7 persona i morën të gjithë një bonus për 57, ha? 57 dhe 1 met mangi, ha? Tani ose ndajmë atë bonus, ha? Atë far, nëse është 1 frang, ha? E ndajmë për 7 persona një frang, ha? 1 frang pjesë 2 për 7, ha? I merë gjithë kushtë edhe 14 rap. Por për mas më shumë thjesht atë një frankshën e mund të thotë për shembull ai personi i cili shpërndan bonusin thotë këtë një frankshën po shtin xhepin, a do thotë po e marr për vetë, ja, po e paguaj vetë si pag ekstra. Ja, e pam do të thotë tani këtu kalkulime. Mirë.